tek Park Blini, bashkë me grupin e xhirimit, edhe shumë të tjerë, të cilët në shumicë janë të huaj. Albanian or not? Czech. You are Czech, from Czechia? Yes. Okay, fantastic. Ata janë Czech, nuk e di a ka në një Shqiptar. Ka në një Shqiptar këtu apo fare? A, ja, Czech a një. Shqiptar i Shqipëris apo? Shqiptar i Shkodrës. Shqiptar i Shkodrës, d'akord, po. Ku jeton? Në Shkodrë jeton? Jeton Amerikë. Okay. Kjo varkë është plot me Shqiptar, me vetëm një Shqiptar që jeton Amerikë dhe gjithë tjerët janë Czech. Të gjithë Czech më duket tu. Më duket ka ndonjë Shqiptar tjetër, jo? Ka. Ka prap Shqiptar tjerë, jo, paska. Nuk njemi më tani kush është Shqiptar, kush i huaj. Rëndësi ka që të gjithë po kërkojnë të shkojnë të bëjnë këtë udhëtimin. Unë e kam për parë me varkë, vetëm me tragete kam bërë. Uroj ta shijoj bashkë me mua edhe ju. Koshën e Park Blini dhe vazhdojmë me skaf.
shpella është kjo? Shpella e jetës se kam qujtë. Të taj burimi aty, po pive ujë nuk të asko. Qive si mjë dhe të shidera këtu Shqipër. Wow! Shpella e jetës në shalë. Po burimi ku është? Shikon atje. Si tani të jemi me notë të taj burimi asi? Në shkam. E, shikoj, tani po e shokë. Wow! Që si bie drita direkt, me thik. Vetëm një ndalesë të shkurtër, se më thej që ky është burimi jetës. Po, po. Që e kena një gjithë emri në ata, si burimi jetës. Dhe këtë shpedhën e kena që i shpedha jetës. Nga buron atë? Po, majtë shkami të atje. Majtë shkami, tani jemi në shalë. Po, në shalin, në duka gjinë shalë. Jemi atë, jemi në lumë të shalës, jemi në duka gjinë, jemi të shpela jetës, jemi të burimi jetës së përjetëshme. E përjetëshme është në faktu. Nuk duhet me e prejkë se nuk të desë dhurë a kurë mësën. vetëm, ajde këtu. Pastaj, vjen apo jo të burimi, nuk arëndësi, po bëhe këtë gjiro me këtë lumë, e shko të Park Blini, e qiko shfar bën dora e njëriut, kur e do, me gjithë zemër. Si që do në ju të Park Blinit, shpinë tuaj, edhe pse e rëdhët nga larkë. Po nga sa larkë, të t'ja tregojmë rrugës, kur t'arim atje, jemi afër më duket? Po, jemi një minutë. Një minutë larkë jemi, ma ndiqë. Tani u futëm në lumin e shalës, dhe qunat janë gati për gjerim. Dritare do s'jeli një eksperiencë jashtëzakonshme. Se mos ta bini me gjithë kamera quna. Se për marë mësysh. Wow! Sa freskë të është! Tani erdhëm tek Park Blini. I qitë kjo është parku. Bravo. Një park që filloi me një shtëpi mbi pemë. Po quhet park se kështu ishte ëndra. Edhe djemt shkuan tek ëndra e realizuan. Tani unë dua ta shoh za prek të gjithë ëndrën që është plot sot. Sot është vetëm plot apo për ditë? Tashi pak a shumë. Se sot është ditëjave, sot është e hënë. Këtu ne dielm shumë. Po sot është e hënë që po xhirojmë ne dhe është plot fare. Ç'a ndodh? Çfarë sjell në këtë vend njerëzit? Ç'a do shikosh? Hajde më ndiq. Bashkë me njerëzit tu ka flutur, a kështu çfarë ka në këtë vend? Hajde. Këta. Do heqet ti bat, murat bën tana. Pse? Shmonton shtator, fillim shtatorit. Po pse se vjen ujë? Vjen lumi. Vjen ujë. A këto i ke të gjitha bën? Jo, është kjo sa jam ja, kupton, është kjo. Po këto bën edhe heqën, shmonton çdo vit. Tani më duket mua apo ta janë afganas. Apo se di ditë thuash. Po tash ajo racë ashtu. Po vin gjithë domethënë këtu, nga të gjithë bota. Ç'a bëhet? Cili është Park Blini? Vetëm kjo pjesë këtu? Restoranti, hoteli, këto shtëpiat, ajo shtëpia pa që kena pa, ajo në pejme ka Park Blini. Që është ajo gjoja atje? Kjo është zipline. Ua, shishishe dhe zipline ju këtu. E, po pas kemi punë atë, pas kemi punë të këtë vënd. Pas kemi punë këtu, edhe zipline. Kush që nga Stivi, ti do e provosh zipline? O, sa qef. Ura është ju aja? Po, ura, atë është restoranti, hoteli është mrapa, e në tesa. Ku cila është shtëpia e vogël që e nisa? Jo, shikon e atë. E pash, edhe unë kuptova. Pas kemi ajo është dy pema, kur ta frojnë. Do me thënë, kur ju ishit aty, ndruat parkun, dhe parku ndodhi pastaj. Nuk ndodhe asgjë, nuk fillon asgjë pa ëndrën, e para është ëndra. Ëndra e disa çunave që erdhen nga Norvegjia, një ditë, kur baba i donte të tregonte tokën e të parve, dhe ata thanë që këtu nuk ka asgjë më pak se andej nga ne jetojmë. Dhe vendosin t'i lënë gjitha edhe të ndërtojnë një ëndër. Tani e kanë realizuar, tani ëndra e tyre është knejsia juaj. Po, unë flasë pa e parë, lëre më kur ta shofë, zdo përshoj së folori.
Përshëndetje, si jeni? Vllai, sa vëllezër jeni? Dy vëllezër i motër. Dy vëllezër dhe i motër. Po motra këtu është? E kemi lart. Ai jeton në Itali, po gjatë vezë vjen rrin me ne punon. Ai jeton në Itali, po në ver këtu. Ndërsa ju jetoni në Dimër ndonjë vend tjetër? Në Dimër vim tani. Jo, ne jetojmë në Shkodër. Në Shkodër, po. Po vim në Dimër, rrim. Nuk ikni jashtë, domethënë. Jo, jo, ma jo. Këtu është jashtë edhe brenda, gjithçka, s'kam jashtë. Më në Norvegji në çfarë moshe e lart ju? 5 viteve kam lënë në fundit, këtu para 10 vitesh. Ti ke 10 vjet që ke lënë në Norvegji, ndërsa ti s'durove më pastaj, të rje. Ka kanë vite, vite shkote, vite shkote. Po s'të besoj që do a dilni që s'vije? Po më me besoj. Po problemi ishte se na doshin mjetë, na doshin veta. E keni bërë vetë gjithën. E ti çfarë më than te tragedit? Më than që do shkosh ke ca çuna që kanë bërë heroizëm. Edhe këtë keni bërë. Se ne tani në gjithë Shqipërinë mburemi me Altinin e Mrisë Zanave. Nuk e di a ka qenë Altini këtu. Ka qenë Altini? A, pra. Shumë mirë. Po ju jeni mrekullia e Shalës, mrekullia e Komanit. Më vjen keq vetëm për ato plera që pash rrugës. Po do flasim. Ka plot, po do flasim. Sot do flasim për të mirat, ne? Pastaj po do flasim edhe për të qiet. Jam përmirësuar që jepu pak shumë pak. Tu në darkë bëjmë zjarin, të mbledhëm. Tu bëni zjarë në darkë. Zakonisht fleni njerëzit tu, apo vivë vetëm... Po, flen, shumë flen. Atë që kemi kapacitet me flen. Sa dhoma keni? Unë kam për 25 veta, 12 dhoma dhe 2 shpijat. Wow. Një shpi dy kaqë edhe ajo shpija. Po pjot. Edhe ato shpijat janë gjithashtu. Za këtu bëjmë plazhe. Ka hotele prap tjera që... Po pra, po shikoj hotelet e tjera sa duash paska. I kam bërë tani besoj. Tani, ajo është i rica dhe tashi, kjo është quni gjajnës tonë, e të mondi. Që ka ardhaj, ka bërë. Nga ka ardhaj? Po, ne i me edhe në shkodë dhe bashkë atë në gjithë me shpia dhe këtu. Kështu që e bëri dhe një shpi këtu. Urën e bëni vetë, gjitha vetë këto. Do dimen, do shdo verë, dimër në fitëm statorit do të shmontohet. E ishne. Në dimër ju nuk jetoni këtu, largoheni. Ne dimër vime rrim më shumë ne në dimër vihet këtu për shkakun të duash bësh vitin e ri këtu. Po vihet, po ala se kemi na hapë dimër se do kushte. Do kushte të tjera. Po do ti bënim ato bënë. Po jo këtë vit, vitin tjetër do ta hapim në dimër. O sa bukur. Po sot çka ka për plazh? Osh pse jo. Do dal diellë i fort. Po në komplet këtë. Do të shkoj në shtëpinë pem për para. Dua të shkoj në shtëpinë pem, aty ku fillon ëndra. Këtu të ikim, a? Apo na ndjekin dhe fluturat? Se kështu kur njeriu nuk e prek fluturën. Kjo është ndërtesa e parë, këtë ndërtua së pare. Asa e bukur. Shtëpia në pemë, domethënë se ke prekur fare pemën. Jo, dy pemët janë ato të para që janë më në pemë. Është funksionale tani akoma, po, domethënë kur e ndërtuat këtë në çfarë viti? Po, ka 10 vjet. 10 vjet ka që kemi. Sa erdhe nga Norvegjia me babin, po. Gjën e parë që bët? Jo, ne na ka pru 16 vjet përpara, po ne prapë ne me disa vite atje, më sa ne erdhme. Domethënë 16 vjet përpara. Atë na kriju ideja, po 16 vjet përpara babai tha që shikoe. Po, shikoe. Ndërkohë ti ke lindur në Norvegji? Jo, kam lindur në Shkodër. Në Shkodër, në Norvegji sa vjet më jot? Kam lindur 9 vjet. 9 vjet. Ishe i vogël, mendon mendja ku erdhe këtu për të parë. I vogël. Jo, aq i vogël. Aq i madh sa për të kuptuar që ky s'kishte asgjë më pak se Norvegjia. Kam marrë 29 vjet këtu, po. Norvegji ku çfarë bën ti? Çfarë bën atko? Po punon, fakt me këto ndërtimet e dronit kena punuar dhe aty. A në Norvegji punon të dru? Ishte mirë domethënë. Po, ishte shumë mirë. Do të thë po bën shtëpi druri këtu te toka jon. Kjo është e para që bën. Kjo është e para. Kjo është e punon më ne. Sa mirë po dikush ka flet. Ka flet me fëmijë. Ka flet me fëmijë dikush. Ha, sepse kjo është funksionale, ka njerëz. O sa bukur. O sa bukur. A, ka ngrënë dhe mëngjesin. O, qa mrekullie. Wow! Wow, ky është vëndi ëndrës. Ëndrës të Paulinit. Vetëm e kështë këtë ëndrën, apo me, edhe me babajnë? Me babajnë. Me vlajnë, po, po babajnë. E vendi që asaj bukur është, pas taj... Bëni që farë doni, tha. Nuk është e foli më shumë. Nuk ju nga të smojnë. Kështë vendi që ju kam danë, tha. Pastaj që mban të vëndi juve? Pastaj s'na ka majtë veni me thanda i vëndi. Kur n'a ka të rëgurë më rabë ishte mërkulli, ishte mërkulli. Sa kohë deshtë të ndërtoj kjo shpje vogël? Po këtë kemi ban një verë, se kena mora vash, fakt tani ndërtoj më shpet, po
se kemë punu çatë të njëjtë, nuk e kemi hapur atë verë, kemi ardhur kënë ndaj vet, me miq, me shok, me njerëz të afër. Fillon të vinin njerëz. Po vinin shok ton, miq. Dhe ju gatuan aty. Ne vinim 2-3 net. Dhe pastaj filloi ëndra për ta qetur park të shtëpin. Po, pastaj fillon bëmë një restoran vogël edhe janë gjithë me emrin park sepse ideja ishte që mas 10 viteve të bëhej park. U bë. Tani çaj ide ke tani? Kur kaluan 10 vite, çka ke ndërmend të bësh tani? Tani kam ide tjera për thënë. Po do të ndash mirë. Bën shumë mirë se më një herë ti marrin, kështu që mos i trego. E rëndësishme është që çfarë ke ti ndërmend edhe në zemër të bëj realitet. Po ngat mos bëha, çka çam mrekullie, pa besueshme. Çfarë mrekullie, shiko. Do doja që kamerat shikonte me sytë e mi, shiko si duket mes pemëve. Po aroma që vjen, sepse keni vënë mishin besoj atje. Këtu bëjmë plazhin njerëzit. Të huaj të erdha në fillim? Fuj, vetëm fillim nga pas, vetëm fuj, asnjë shqiptar. Shqiptarët se kuptonim se vinin këta. Qa kuptonim? Nuk ishin nahe pra, biles fillim, komplet zona që na shikonin ne duke për nuk të në dhoshin qa po bëjmë. Të shkretë. Të shkretë. Të shkretë. Kush e di çka kanë shpikur për ju? Kush e di çka? Po beti ndonjëherë. Janë aratis. Janë aratis, po. Ajo është më e tmerrshme, këta janë aratis. Po mirë, ti vet kishe frikë ndonjëherë, ora çfarë po bëj? Jo, më duket më duket sikur kisha ndjeshur suksesin. E ndje? Po, më duket sikur e kam të realizuar çdo gjë. Po na edhe s'kam pushuar asherë. Më duket sikur e kam të sigurt suksesin. Vllai tjetër pastaj erdhi nga Norvegjia e paqes. Po, vinte, punonte me. Po motrën si sa keni bindur? Po, është martu me mota, do të bëjmë burrin. Do të bëjmë burrin. Ajo është këtu. Ajo vjen në verë që punon, dimon. Në verë, në punon me ne. Ne punojmë si familje, vajzat e vajt, motra me djemë se vajzat ashtë edhe ajo këtë martu me. Këtë për para kanë punu edhe ato. Qithë punon e? Po, gjithë. Do më thënë, ju s'keni probleme për munges krau punë se punoni vetë? Shumica jemi vetë, masa ne edhe kemi edhe punëtor tjerë, po janë për hershëm që na vinë dhe rrinë gjithmonë me ne. Rrinë me ju, nuk është se... Nuk është se rrinë. Sa në kohëni, do me thëmë, për punë? Ja, se punëtor kemi mjaftushëm, po. Ja, ku të gjova njëri që thotë punëtor kemi mjaftushëm, më në fund, duhet të vija deri në... duhet të vija deri në shalë që ta dëgjoja. Qetësi që të falë këtë vënd me aromrat, me ngjyrat, dhe sidomos me besimin se po patë një ëndër ajo bëhet realitet, vështirë se gjen, kudo. Andra e Paulinit e Petritit. Zefi kush është që më thua të akosh Zefi? Zefi është djali Quni Azës. Po pse më thua të akosh Zefi? Po se është, aje është profesor doktor. Aje është profesor doktor, jo, po së profesor doktor. Jo, më duke të që të ti. Pra ndaj më thuti mu gjithë kosë, do të akosh Zefi, në kush është Zefi? Më është atë të tani është, e bukur, shumë e bukur. Në fakt, e di qëfar është? Quni Gjaj si malë, aji ka limë këtu. Sepse shpia vjetër është 10 minuta lënga këtu, kemi edhe arën në Cipër, edhe Kalin është bërë 2 vjeqë këtu, Zefi. Dhe pas e ka nikur? Pas e ka nikur. Dhe tani, shi. A i po qanë ushimin dhe i vënd tani? Ja, ja, zi pjajnë, po shpjajnë. Se mu duke si kur kishtë e bandë, është vetë për qef, nuk është për punë. Sa mirë që keni bërë zi pjajnë, po tjetër arkëtim, qëpar ka se? Normalisht ja kërkojnë të huajt, që të pëjnë. Kena kanoa. Është dhe kanoa. Kena dy kuaj, dhe i tashe. O, sa mirë. Edhe këto janë dhe i tashe. Edhe hiking, kena disa shtigje, disa. I keni shtigjet që bëjnë hiking. Dhe më dhe njështë që rinë këtu i bëjnë të gjitha. Ma që në imun është me dhanë përse gjatë lumit, ka shumë, mund të shko shumë lërgë duke e në zkamë. Po të da këpo quin, disa vene, po. Shumë mirë, atërë ne do provojmë disa prej këtyre gjërave që ju bëni. Ikim që këtu, nga shtëpia e Andrës. Aroma, që është kjo aroma rësot? Si je? Mirë! Si e kalon? Si e një, mirë. Falem derit. Sa ke ba, jena taku disa herë për kja rrugë. Zefi. Gëzoa. Qa po bëhet që ndje këta aroma në? Bëhet njësh, patate furet. Patate fure? Po.
Ua, i është pishë. Me dro, ishi me dro. Ja dhe patatet e furës. Shishë nga pret për drek. Tu bas peshku i zgoj. Po ande i peshk, se ka dhe që duan peshk. Ky është, e keni peshkut këtu, o? Është i shalës. Po, po. Tani do shikoj vetëm dhomat, sepse pasaj do mbushën dhe pasaj erdhe me vra. Dhomat e Park Blinit, këto janë dhomat tjera. E para që tregova ishte shtëpia e ëndrës. Tani janë shtëpit që janë ndërtuar pas shtëpisë të ëndrës. Të gjitha kanë një emër, të gjitha nuk kanë garë dhe ndahen me vazo lulesh. Të gjitha kanë një histori dhe sidomos të gjitha i kanë habur mundësin, dyert edhe dritaret, ëndrave të tjerë banorëve për të ardhur dhe për të populluar këtë zonë, për të bërë asish e shikoni. Shikoni ato ura, ka pa fund njerës. Sot që po regjistrojmë, është e hënë, dhe njerës po vinë, po vinë, po vinë, pa fund. Nuk e di kur ti ikim ne, si do e të mbushur këtu, a do ketë vënd për gjitha po jo. Po ne dorim deri në fund për t'i treguar gjitha. Më ndiqë. Dhe ganxin edhe nisesh. Mm-hmm. Mirë po, ky është rreth 18 kg, ka të integruar një motor skuteri dhe e ban rrugën vetë. Në qoftë se në raste tjera duhet kesh 15-20 veshje, pa. Të barten me krah të vinë këtu ose me makinë për në rastin tonë me krah, ky nuk ka. Shkon njeriu atje, zbret dhe urdhërohet kareli që të vi bashkë me veshjen këtu. Ja, do ta shikoni vjen si flutur. Super. Edhe ultimi është me i pal krah dhe të ngjan vetja vërtet si shqipojnë. Wow. Mira është që kur niseni në këtë pozicion, sa po shkoni këtu te pemti, ha, dhe krahat lart, ja kështu si frigacak. Dhe qove more. Pra garancia është 2.1 ton. Stivi mos kimera, mos kimera, fare. Erdi, erdi, erdi. I ke frikë, po pëse i për në tërë? Por e ka, nuk, do të aprovoj. Do të luftoj frikën. Tani numër dhe nisu. 1, 2, 7, 2. Jebi, jebi, jebi. Gjate, dorën, gjate. Ua, dhe rëmë shpje. O, zemra. Ua. Nuk jam vjerë fare. Qa hoj. Ure, drekën e gjiroj njëri apo fare? Fare, do me thënë kur hamën e nuk gjirojemi. Do me thënë tani që jemi të lëhur nga dreka, kocë duket. Po, po t'ja themi që hangë me drekë dhe jemi pak të rënduar. Atere, hangëm një drekë që kishte kërtolla, po. Patate dhe... Kumpire, të trija në një, por kishte produkte venda. Supa për shembull ishte bërë me perime dhe me fasule, dhe në pamjet parë thu, u, ver, fasule, në fakt duke qenë ishte produkt i shishëm, vendor. Unë aty gabova, se mora dy herë, dhe pasaj nuk kisha më fuqi të haja. Ska gale, ti zamë dhe mishit e peshkut. Peshk nuk e nga dotë, peshku është i... është troft. Troft e lumit? Troft, praktikisht ka dy loje troftash, shërbehet edhe e lumit kur e zën, por ka dhe të rezervatet të cilën e në marrë në pjesën e valdensit. Duke folur, se duham dhe ta tresim. Ti më trëmbe, Zefi më trëmbi, sepse tha që është... Malore. Malore. Merë frymë, mos jetë një shpejt. Vetëmi me rakimi është që do bjerë i Stivi. E ka zënë, o bje o s'ka dhe unë trëmbem shumë, se bjenë që unë atërëzojnë kamera dhe vdes nga frika. Ja, në dhërëzojnë, dhe të jemi kudeshën pra te. Në fakt, e gjithë ultimi është nën hijen e pemve, pra të bimve të pyllit, edhe shumë i kançëm. Një pjesë është bërë për të traktorët e vegjël,
e ka bërë për qëllime praktike bindru. Ky traktori këtu. Po, ky traktori këtu. Se esat me këtë shkojnë për punën që keni. Në punë deri në Kashnjet sepse lart që këtu kemi gështenje sa doni. Ja, ajo që mban kabllat është bim gështenje. A prandaj është mjalti gështenja më i mirë se kudo këtu? Po, sepse është i këtyre zonave. Ju themi një sekret me njeriu në dur, se të gjithë po thon, lere se ta thot doktor profesori. Kështu thoshin të gjithë, po po ma thuj ti, thosh, ajo se ta thot Zefi, e di Zefi. Të gjithë. Atëherë Zefi, që është vërtet njeriu i dur, më tha, mos harxho lek me mjalt manuka. Po shiko mjaltin e gështenjave të këtij pylli. Shiko qumshin e bletëve të këtij pylli. Të kuptosh si ndryshon jeta. Propolisin, polenin, të gjitha janë produkte të bekuame nga perëndia e bletave të vendit. Se ne më tha një mik në Itali tani kur i thash çfarë vere të marr, çfarë vere italiane t'ju sjell juve. Po. Tha, "Çe keni këtë esterofili, unë dua verën e mrizit." Po, po. Dua verën e mrizit, ajo është më e mira. Më e mira është këtu. Praktikisht është njohur botërisht kjo kilometri zero, po e ka ardhur koha që ne ta promovojmë, jo vetëm produkt shqiptar, po sa më vendas. Jo vetëm që i ban mirë asaj GDP-së vendit, por edhe njerëzve. Për shembull, unë po konkretizoj edhe të marrin në natë kushdoj. Nuk ka gjë më marrë se me pi ujë blinit, po them të pelenet në kukës. Pse? Sepse kukësi ka një burim të jashtëzakonshëm uji. Edhe ambalazhën lajthizën, pse drejtin do të çosh ujë atjer? Pra, çfarë pi ujë lajthiza? Kur je në kukës po. Pi ujin e vendit, domethënë. Ujin e vendit. Kur je në tepelen, pi tepelenës. Kjo më ka bërë përshtypjen. Tepelenë zgjej ujë tepelenë. Kjo ndodh sepse është e gërshetuar me marketimin, domethënë një kompani e ka bler e kushtozon frigoriferin e tjera. Pra, po nëse kthehemi te vendi këtu, ne duhet konsumojmë produkte vendas. Çfarë kemi bërë këtu? Në fakt Gizi ka ndihmuar me një projekt dhe që nga Blini Gurit Lek, si quhet vendi që media ka bërë lumishales, ka katër destinacione. Pa. Ja, tabelat. A këto janë tabelat që pasi është Blini Gurit Lekës, Koder Dash. Ku po pse janë këto tabelat? Kjo është në drejtimin e po slen turisti me vu akoma, domethënë. ka shumë punë. Ka shumë punë. Tani edhe një gjë. Është hapur shtegu, është markuar, ne do t'ju tregojmë edhe shtegun. Ato janë për shtegun. Janë për shtegun në vend e kuzhinës. Ndërkohë, një sekret. Nuk do të tregoj Zefi që jeton këtu përkohësisht këto 2 muaj. Ka lënë Tiranën, ka lënë gjithë punën dhe jeton këtu. Është një rulet, është i gatshëm sa të bësh baranga dhe gjëra. Kjo është edhe i lëvizshëm, rotat e tij funksionojnë akoma. Dhe këtu është rulo, është i lëvizshëm? Është i lëvizshëm, rotat e veta. Nuk të futem brenda, mos ki me rak, po sa kam qelsin, po do futeshim me knatësi. Po sa bukur që e ka. Këtë dyshemin e kam bërë vetë me nusën me çunat. Për ta adaptuar, kam edhe çadër që do ta vendosim, po këtu është hija natyrale e pemëve, është më mirë. Natyrisht kemi ujin, dritat. E ke bër vetë, edhe lavamanin. Jam bërë usta. Pra, është me rëndësi të themi, kemi 4 destinacione, nga këtu shkojmë thes. Është rreth 8 orë ecje, deri në Lotaj, praktikisht që është, ne jemi në territorin e Shoshit. Lotaj fillon, është fshati i parë që çon drejtim të Shalës, dhe që Thethi është një nga fshatat e Shalës. Drejtimi tjetër është këtu, shkojmë në mollën e Shoshit, do ta shikojmë më lart fshatin më mirë, në drejtim të Nikaj Murturit dhe lidhesh atje. Një tjetër është që shkon te kjo qafa këtu, që quhet qafa Sranës, dhe në 4.8 km lidhesh edhe me rrugën e makinës drejtim Cukalit, një nga malet më të dëgjura të Shkodrës, dhe një dikur një pyll i jashtëzakonshëm, por rigjenerohet disi, por shkon në drejtim Shkodrës. Hello. Hello. Have you been to the balcony? What? It's a balcony over there. Mentioned, it's a very nice view. You're going there? Yeah. Oh, cool. Where are you from? Lithuania. Lithuania. Do you have time? It's 10 minutes from here. It's a nice view. Perfect view, not nice. It's up to you. Do you think çuna janë dy lloje pra sezoni që kanë marrë drejt zat ose lule shtryllet? Dhe kemi dy lloje ferrash, është kjo këtu, ferra zezë. Por që është gati si e butë, është naturalisht, edhe këtu vendasit e thojnë ferra butë dhe piqet rreth i muaj më parë se tjetra. Pastaj fillen ferra tjetër, pastaj vinë gështenjat, pastaj vinë vende kalle, boronica dhe gjana. Kështu që i funë ka kjullet ka shdo shenjën, po. Zef. E kujtë? Të lodhjes? Jo, të lodhjes akoma. A, shenja po. Shenja është këtu markimi, është gjdo 20 metra. Dhe është standarde zviceriane. E keni vënë ju? E vini ju? Po, 6 metra.
të orientimit turistave që të shkojnë në destinacione pa nevojën e guidës. Doan, po nuk e pe këtë shenjë ti ke humbur. Ke humbur, duhet kthehesh 20-25 metra te sheja e parë, kërkon drejtim tjetër. Kuptoj. Është e kollajshme se është e një me rrugën, sepse ti nuk ke nevojë për guidë, afër jo, për pas guidë. Po për shembull ata që i the hajde në lituanezët e vegjël. Ata kanë shkuar deri në ose kanë ditur që është deri në toka dhe shtëpia e vjetër e gjyshit dhe janë kthyer, kanë kujtuar se është fundi. Kuptoj. Në fakt do të ecësh edhe 4 minuta dhe arrin te balkoni. Kemi afruar tani te një pemë që duket si drupi i orë, në fakt është qershi, qershi tipi malit, mund t'i thoj dikush e egrë. Kjo është qershi? Kjo është qershi, është 57 vjeç, aq sa jam edhe unë, sepse është mbjell... Qershia jota? Po, qershia Zefit, është mbjell nga gjyshimi dhe nga profesora Metosja, në atë kohë agronom këtej. O, sa e bukur. Për nderin që kisha lindur unë, isha fëmija i parë, nga 5 djemë që ishin ato, unë isha djali i mall, djali i vetëm i pari, i vllajt mall. Edhe ishte një shenjë i madh në Malci dhe kanë mbjellë të qershin. Aktualisht është edhe në Google, ka dhe këtë. Është qershia e Zefit në Google. Qershia e Zefit. 252 metra. Po, sepse pasqyra e liçenit është 187 liçenit Kumanit, ne jemi ngjitur vetëm pak. Dhe nuk është çudi që ndihmat zakonshëm këtu mund të ketë 2 metra borë. Në këtë vend. Arsyeja është jo se bien rreshje, po duke qenë ngrykë mbledh. Dhe ban 2 metra është një kënaqësi shumë e madhe. Por qershia është mbjetuese dhe ka bërë shumë sepse zogjt i kanë shpërndarë dhe ka shumë bija. Kjo është duan dy veta që ta rrethojnë. Domethënë familja jote ushqehet me qershit e Zefit. Po, praktikisht është pak e vështirë. Pra ke vështirë për të vjel, por hahet shumë mirë dhe bëhet një lang i kësaj jashtëzakonisht i mirë. Ngjan afër me vishnjën, aty mes tyre është shumë i mirë. Këto... Ju pref shpirtin paqe, gjyshit tënë dhe profesora Metosjes. Të ngoja, faleminderit. Ishte një profesor i jashtëzakonshëm, unë e kam njohur dhe intervistuar. Është vërtet, ai ka punu 4 vitet e para të jetës vet, ka punu në këto male, ishte agronom. Ka një histori shumë bukur tu në mollën e Shoshit. Ka ardhë një mazdite vonë edhe i zoti shtëpis Tom Kaceli. Ka pas 20 atje te Gryka, shifni gjithëna atë verdhën, aty e fshati, po, ka 12 shtëpi. Po. Është një fshat shumë i sistemuar, të ngjarë me jugun edhe me këto të kuruara mirë. Dhe ka shku te shtëpia Tom Kacelit dhe ai ka natyrisht i ka prerë një kec që këtu quhet L, e ka fut në tenxhere, në atë kuzinë dhe ka marrë një bidon me vend edhe ka hell. Edhe i thot profesori, mos i thot ç'a bën? I thot shtëpia fjala e zotit shtëpis mikpritja nuk prehet. E di i thot po vena, thot edhe kena kronin pak larg thot edhe na zihet mirë. Sepse me verë ose me qumësht shkrihet. Më mirë sa me ujë. Ja, zakonisht disa herë më mirë. Por kjo ndodh edhe në pranverë kryesisht kur populli këtu thot në pranverë hahet miçi me gjithë asht, pra me gjithë kock, me gjithë atë kërcën dhe hahet qepa me gjithë kasht. Sa e bukur. Mishi me gjithë asht e qepa me gjithë kasht. Kjo është pranverë. Në pranverë. Hi guys. Have you been to balcony? Beautiful. This cherry have been putted here and the honor of my burn. So it's Oh really? Yeah. Qershia is in Albania. Qershia Zefi. My name is Zef. So nice. I'm from here. Yeah. This is a testimony for that. Really good, Have a nice time. Thank you so much. Po kjo shtëpi e bukur. Kjo shtëpi e ndërtuar dikon vitin 54 nga gjyshi im, Dokmici. Ka pas një ustad atje. Gjyshi që mbolli qershin në ndër tonë. Ai që mbolli qershin pikërisht. Edhe kanë bërë me gurë të gvendur. Natyrisht ka qenë një kaçe sepse në malet tona ka qenë një ose dy kaçe, ka pas rralla tre kaçe. Dhe në pjesën e parë, pra sa hyje brenda ishte oxhaku dhe dhoma ndenjes, në të djathtë ishte dhoma pritjes, oda miqve. Ti ke jetuar në këtë shtëpi? Jo. Ja. Unë kam lindur e jam rritur te xhamia Plumit pasaj në Shkodër. Dhe në pjesën e majt atje ka qenë vathi i Baktive, pra në të njëjtin vend. Edhe për të mbrojtur, por shtëpia me gur e mban shumë ngrohtë gjatë ditës. Tani do e ndezësh oxhaku në këtë shtëpi prapa apo jo? Po. Po. Plani është që ta bëj bujtin duke rrujt këtë si konstrukt, ta shtoj edhe qik më lartë dhe poshtë jetë restoranti, këtu ku flasim ne tjetë me pemë, jo me qadra, hije, naturale dhe të knaqim. Atere më ftonët për darkë, të shpia gjyshit. E ke ftesën, mëse harro. I ndeshi të gjitha o gjaqet e gjyshërve
dhe i familjarëve tuaj në shtëpitë që tani janë braktisura, po një ditë do hapin dyere dritare. Shumë goja, ne në fakt shembulli që pam poshtë është tipi. Prandaj bëjmë këto emisione, nuk i bëjmë vetëm në natyrë. Shumë njerëz janë, shumë njerëz që po vinë e zihen me punë dhe njerëz që po kënaqen që punojnë këtu. Krijojnë kontakte të reja. Tani më thënë vërtet apo do ma thoshë për kamera që 1 euro këtu ishte 1000 euro. Punojësi i ziplinit merr 1000 euro neto. Neto. Natyrisht nuk i kalon. Sepse e kap të vështirë, por ama është plot gjithkohës, nuk ka vënë. Nuk i kalon. Kjo rrugë nuk i kalon e gjitha në tatime, në gjëra, sepse është formalizuar si biznes, por do ishte ndalur shumë për mua që paguaj dhe për atë që e merr, kështu që kemi rënë dakord për një pagesë që deklarohet. Dhe por i merr realisht neto, pra ushqimi dhe fjetja e atij jam unë i detyruar t'i afroj ose kjo është kontrata. E kuptoj, e kuptoni çfarë ndodh këtu? Në që se shkoni në Gjermani dhe merë një 4.000-4.500 euro, në fund mujt nuk ju të projë 1.000 euro neto. Sa shingelet ati, sepse i ka gjithat paguara. I ka gjithat paguara. Kështu që ka njerës që kanë ndruar mendje kur kanë folë me ty? Ka njerës që kanë ndruar mendje, ka njerës që kanë penguar rrugën për këshku, ka njerës që janë këthyrë. Për shembull punojësi i xhipit që është poshtë është këthyrë nga Franca. Ai është kryer. Edhe punojësi i kuzhinës ishte kthyer. Edhe i punojësi i kuzhinës është kthyer. Ishin kthyer, kishin punuar jashtë, ishin kthyer se këtu të del më mirë. Më mirë. Janë edhe afër shtëpisë, nuk kanë kosto transporti dhe gjëra, por mjafton të hidhni sy. Keni plot me manafera, plot me hithra, plot me lule balsam. Kudo që të hidhet është bimë mjekësore e cila mund mlidhet, mlidhet gjethja ferrës, gjethja lajthis, gjethja arrës, thundërmushka, kemi plot ja kamomila aty matan, kemi tan llojet e luleve që mbi. Po këto që na pickojnë do na lënë shenjë apo jo, kështu ikin këta. Përfitoj nga rasti që jemi në kamera. I rekomandoj çdo njeriu që pickohet nga bleta, nga mushkonja, nga çfarëdo gjëje. Merr tre lloje gjethesh të ndryshme. Ja unë gjeta tre. Mira është den 5. Ja po marrim edhe dy këtu. Pesë lloje gjethesh, shtryll me gisht, kështu, me majën e gishtave, vendos tek vendi ku je pickuar. E mban dikon 30-40 sekonda, as nuk entet, as metet qenj, as nuk kruet. Është shumë e thjesht, njerëzit e din, njerëzit se thonë, është gjyna. 5 loje gjethesh, 3-5, qëfar do loje? Qëfar do loje? Qëfar do loje? Ato do bëjnë derman, si? Bëjnë derman me njëherë. Dhe në lagjen ti me qeshen, ka thënë profesori, thëtë, vere këte, i piskan bleta, grenza, dhe fëmit nuk qajnë ma. Pritse është i laqë i profesorit tojnë dhe vendosin me njëherë. Më falë, dhe kur t'jem qytet, qëfar do loje qytet? Kudo, merë gjethe, bashkoj dhe vëri. Vetëm t'jen njoma, tre lojet ndryshme, jo nga një bim. Po, edhe se mos i meni artificiale. Faktujen atë toka e gjyshit, e cila në fakt e padzan bimësia, por e kemi rikthy tokë buke, dhe ku janë kuajt, për 2 vjetë resht ka kultivuar serë, por me qenë se prodhimet toka vjen vonë edhe prodhimet vjen pak vonë, po që më gudorë nga sera, po kemi produktet natyrës. Kumbullën e pas keni fantastike. Kumbullën fantastike. Duhet ju tregoj pak për një ngjarje atje në Komlem. Duket mali i thepisur edhe sikur atje po tjetë topi i rrokullisë dhe ikën, atje ka një rrafshnal shumë bukur që Komlem. Është grumbulluar fisi i shoshit vitin 1765, sepse për bal atje, Haxhi Begu ka arë me ca topat lëvizshëm edhe ka gjujt atë zonë. Bile, në këtë harkun aty ka një vrim shkëmbi naturale që këta i thënë bira topit. Sepse mendojnë që ka bat topi, në fakt ta i ka qenë naturale, tani nuk na lënë gjerbërimi ta shikojmë, por aty ka vetëm një rrugë hyrje dhe Haxhi Begu gjunte me top. Dhe aty ka ne fisi i shoshit i mbyllur, për atë sa ka lesh 72 djem. Nuk i numëron të njëri i vajzat, por për sa ka lindur 72 djem, ka ne aty të murjuar. Dhe ai kryetari i fisit i ka thana, kemi më rezerva, i kanë treguar sa bakti kanë, sa miel, sa gjëra. I kanë thanë, kemi edhe dy voza me raki. Shumë mirë i ka thanë, në dark, duke u errur, ma sillni njërin. Ai ka shku buz greminës, e ka hap kapakun, e ka fut shkrepsen, e ka hedh vozën poshtë. Ka marr flak dhe ata janë tmerruar. Haxhi Begu ka thënë, këta pas kanë barut, nuk e kanë përdorur akoma, ka lanë atë si thua shpritën aty dhe ka ikë. Vinte nga Peja, sepse këtë zonë ka tentuar gjithmonë Peja dhe më vonë jemi në si thua vizirin e Shkodrës. Asa histori që ka, edhe kuaj të rinë të gjojnë. E praktikisht në këtë drejtim që po shkojmë neve është guri i Lekës. Quhet guri i Lekës sepse është një gur shumë i madh, edhe aty nuk shkojmë dot te guri i Lekës. A nuk shkojmë dot? Okej, me brapo, unë sapo thot, po shkojmë guri i Lekës. Është drejtimi po, është 2 kilometra për këtu, nuk shkojmë dot, do një orë gjysmë. Po ju mund shkoni, ju mund shkoni, ne do shkojmë deri tek balkoni. Aty është guri i Lekës, një gur shumë i madh, i cili Lek Dugagjini e ka përdorur për malësorët për të betuar, kur një gjë ishte dilemë, ose kishte mos marveshe, malësori ishte detyruar të thoshte, e pa qanë qafë të gurë,
këtu pra në sup. Në këtë jetë dhe në atë jetë që ishte bejë jashtëzakonisht e madhe dhe kërkush nuk e bante në gënjeshtër, nëse po gënjej. Dhe çfarë ka ndodhur? Praktikisht është pak e rënd kjo punë, por pas vdekjes Skënderbeut kokën ja prenja çun sultanit, se këtu ishte rregull, ai nuk besonte me letra me gjëra, edhe këto fotot me WhatsApp nuk funksiononin atko, i kanë çuar kokën. Mirë po, është i mençëm vetë ose këshillet dikush i tha, atyre elitës vetë, jeni qerve i tha, në qofë se keni një copë nga kocka e Skënderbeut, është hajmali që nuk ju mund askush, dhe e dhunuan varën për fatë keqë. Lek duka gjinë ishte gjallë dhe mori vesh dhe i la porosi 4 motrëve, mos më varros një kun. Kështu që është një shpela për gurit lekës dhe legenda në thot që është helur atje. Bile ka patur edhe tendenca për të futur sepse koha ka qenë që varrosnin bashkë me pajimet dhe me pasuritë dhe njerëzit kanë kujtuar se gjen pasuritë. Ku është një shpellë pingul poshtë e vështirë për të arritur. Pra këtu jemi të suk ablinit, ose si quhet ndryshe balkoni. Ka marrë një, si me thanë, suk në fakt është një vend i dalur, me pamje shumë bukur, dhe këtu shifni malet e shoshit. Në qofë se shikoni këto tre kurizet, kurizi i tret me i afrët aty, në atë kodrën e tret aty është guri lekës që ju thash, është edhe një fshat, ka pas dikur 7 shpi, aktualisht nuk jetan as njeri, ka ata tokat aty gjërat, është një pamje jashtë zakonisht e bukur. Dhe po ta shikoni nga kjo lugina këtu vjen një prua ose lumi stupe si thot, kurse nga djathtas vjen lumi shales si buran në thethe dhe vjen gradualisht. Bashkohen të dy pas dhe vin. Rruga është e markuar deri në gurin e Lex dhe pastaj mundesh të zbresësh poshtë në lum ose kthesh te bujtinat ose vazhdon drejt tim thethit. Të gjithë vin, ë? Të gjithë vin. Po ky grupi ka ngrënë drek e ka ardhur. Ka ngrënë drek edhe del për të relaksuar, për të kaluar pak kohë. Nga janë? Ah, besoj polak. Polak. Hi guys, how are you? Hey, very good. Where are you from? From Poland. Poland. Nice. And you? I'm from here. Yeah. Do you like the place? Very good. Very good. See. I'm seeing him here. But you can't spin the floor. The floor, yeah. The lagja ime. What lagja ti? Ati ku këtë shpin. Edhe çka kuem ne ikim nga lagja jon vim këtu. Dëgjoti? Hande, hande, më thuaj. Jam me Gino Cerovën te balkoni i Blinit. Mua më ra diellin kokë. Dgjoj, po sa papar polak te tu vraponi mesin, të trajnuar, super trajnuar. Po sepse aty është bërë shumë mod tash jetë në male. Dhe kështu që edhe zakonisht ne jemi firma jon, është nga të vetmet që ofron këtë ecim këtu. Po ti çfarë firme je? Ti ishe vlonjat, ke lagja ime. Ka Kitours. Ku është? Është në Durrës, gjendet në Golem, në malin e Robit, gjendet edhe në plazh. Ti flet çfarë gjuhë flet? Flas polonisht. A pra, po flet polonisht aty gjithkohë. Po gjithkohë, sepse kanë studiuar atje. Edhe ofron guida tani të licencuar. Nuk ndonjë në Varshavë, domethënë erdhe këtu që të isha në Ujë, isha në lag Varshavës, që ishte pak qytet shumë depresiv. Kështu që më mirë në Durrës. Pse do humbja gjithë të diell? Pse di humbja gjithë mundsi këtu? Erdhëm këtu. Është shumë trejse, gjithë zona e Thethit, gjithë zona e Veriut. Komani është bërë hit turistik, është do me thëmë nuk e nevoj më të reklamosh. Jo, e din vetë ata. Këto e cjetë këtu pasaj janë dushu, është do me thëmë në pjosin njerëzit vetë, kur do t'ikim lartë, kur do t'ikim lartë, kur do t'ikim lartë. Duan akoma, ju do vazhdoni akoma, bas balkoni do vazhdoni për sëri? Jo, faktikisht do ikim poshtë, sepse këto janë guida pak, duan se zbën guidat e tyre, guidat e profesionale, për ecjet e më tush, e më teshme. Duan me guidat e veta. Faleminderit, të vaftë të mbarë. Mirë papshëm. Do vigjenja. Po këto pse ka çuar lart? Se sa do që duket sikur slodhemi, u lodhëm, e tani tash ulemi një sekondë stoli. Po më the që stolin e ke bërë për ta çuar në balkon. Për ta çuar aty është dikun 22-23 metra, po duhen 4 veta. Edhe këtu nuk bie rasti. Ne jemi 4, po si jemi për punë, do dhe i litar, do dhe i gjam. Nuk i
gjen tot katër veta që çojnë storin. Me dëshirën dhe me mundsinë, me forcën për ta çuar deratë. Ky është meraku im Zef, se ky është një vend shumë i bukur. Edhe ky është pyetja që un kam. Kan ikur njerëzit? Iket nga vende të tilla? Dhe si bëhet të kthehen? Shiko, kjo pjesa nemin në Shosh, që është pjesë e Dugagjinit, dhe në vitin 1989, po themi 90, ka pas 25.000 banor. Gjitha, Shala, Shoshi, Pulti, Shllaku. Në gjithë të zonë, 25.000. 25.000. Dhe ishte shumë vështirë transporti gjërat, por njerëzit kishin ne këtu edhe të sforcuar nga ajo që nuk i bashin pasaportizimin qytetit tira me radhë. Por i ka mbajt këtë vend, me vështërsi i ka mbajt. Tani shkoj puna që nuk ishin 25 në gjitha fshatrat. Kur? O, dikun 10-15 vjet më parë. U lërguan gjithë. Edhe kur ishin komunat, mezi gjenin 20 veta vinin me fugon për të votuar dhe për të ndaj kryetari komunës. Pra, ishin shumë pak. Mirë po, aktualisht janë mbi 5.000 vet. Janë këthyër për sëri. Shembulli me mirë është Thethi, po shembull mjafti mirë është edhe këtu Blini Gurit Leks, ku djemë të acmi, me gjithë se kanë shpinë Shkodër, të Kalaja, të Gjamia Plumit, në mezet vendit, la gjama vjetër e Shkodrës, për sridhin e jetojnë këtu. Gjatë verës, ju shifni sa të zanë janë, ndërko gjatë dimërin bajnë regullime, bajnë mirë mbajtje të gjërave dhe bajnë përgaditje, për shumë marrin të drute, thatat, prera, i afrojnë poshtë, regullojnë dojë gjë të guzhina, të furra, të gjëra tjera, mirëmbajnë kuajt, qend, edhe kafshët e tjera, për shumë po tenton të ndërtoj një stan, një grup me flanza djaliac. I vuri pulat po tërhoqen shumë skifter dhe shqiponja i hangër. Përgjithsisht edhe macen nuk e kalan as shqiponja as nëse lala, por këto flanza të mbajtura në ambient mbyllur mund thëllëzat si thua, mund të njerëzit të kthehen. Si këtu është një minier, ju pat vetë sa njerëz janë, mjafton t'ju shërbesh ata të lan euro, dollar, yen, çfarë pound, çfarë doni. Tani ndo shkoj të lumi, se kur erda pyta është ftoft, tani jo. Jo, nuk është ftoft, nuk e ndjen ftoftin, nuk e ndjen ftoftin tash. Kështu që posh për të lumi. Dina, tani është koha që t'pishte ujë, pasi ditë e t'lodhshme, pak me vapë, Hate fresko, është një terapie vërtet. Do të rish një 10 minuta. I që kucët, putu, mësut trem, do e ftoftin se është terapi. Edhe do të rish një 10 minuta, mësut tuaj që eftoft. 10, ha? 10, s'ka. Po aji që po gjyron, nuk pori do të asni. E ka marrë me frikë, nuk e asfikohen në fillim. Do të rish 10 minuta. Na që është për vete, i banë herë. Ajde, ta shofim. Ta shofim. Ta shofim. Duhet të qëndroni, të tregoni që jeni shqiptar rezistent dhe të mirë. Më fal, la e njerëz dhe tu? Do që ta provoj unë. Jo, për kuqe ka plevit. Jo, është fantastik, është terapi. Po, 10 minuta që ndodhë, thotë rëri unë? A, fillën e të kuqe të kamba, fantastik. Kur që kësh me fjetë, do të kujtojnë këtë valzim që të janë rje dhe a ujë. Çega. Do të ai ftoq. E disa i ftoq është? I freskët, thjesht i freskët. I freskët thot, ai po grad. Të kuput. 10 grad. Si fami të kuput këmbën. 10 grad. Gishtin e vogël se ndjen më. As të mavim, gradualisht mos ne as ja provoj. Të provoj. Fantastik. Në fakt unë duhet të heq syzët sepse jam ndërshtitur e gjitha. Po hajde, po fillojmë vetëm me krahat. Wow! Merri çunë, fantastik. Wow. Ka frikë t'i lëri quna, ata ke është i ftoht? Se janë mirë, është freskë. është terapi, jo të ftohet, është i latë. Ti shkon të kuna. Kuroj të mos ftohemi, po që i ka i papar. Kjo është një nga eksperiencat më të bukura që kam pasur. Që nga ardhja në Koman, pastaj në Shal, pastaj në gjitja në Shosh, pastaj ushqimi, pastaj ziplajni, pastaj Zefi, profesor doktor Zefi, që thoshim gjithë, e di Zefi, ta thot Zefi, dhe vërtet, ti ma tregove më bukur se gjithë këtë vënd. O përpoqa, për s'kam dhënë asnjë pjesë të vogël ti, këtu është pa fund, për të eksploruar, po, për gjarje, për vende. Unë do vi prapë, do sill të tjerë, Një gjë që se nuk pas ka më bukur, edhe uroj që tani në fund të mos bie. Me kam shijuar pa fund gjirim sepse nga lokali do shohim nën Terezën të gdhendur nga Perëndia në Shkëmb.
Shiko, e shikon mbasi të shmbirë këmba, po e shikon sa është? Kur do herë? No, e shikon sa është, se të mbije këmba, pasaj dhe truri që tu? Jo, e shikon, e shikon kur do herë. Tani unë dori se po më vjen edhe një që më tha Zefi, po vjen kokteili që se ke përbuar askun. Që është si nishu të Maldive, njësoj. Si është historia e djali kokteileve? Djali kokteileve është nga Fieri, ka punuar në blok në Tiran dhe ka arë tuk alan nam. Kushtë që vjen këtu, thot një koktejl nga Bledi. Nuk porosit fare. Shef veta e si je, të psikologjisë nëse e donë me shumë apo me pak alkohol. Mua ma ka porosit për Stevie, nëse Stevie mbaj. Stevie. Por, provoje dhe... Shiko. Me milcen, me menta piperita të vendit këtu. Është e vendit? E vendit. Shiko. Bari bletës që tu, milca ose menta piperita. Wow. Tani të besohet, unë nuk i ndjej as ujin as këmbët. Unë ndjej vetëm knejsin e erzakonshme që erdha në këtë vend, që u shplodha. Mos i dëgjoni këto yoga, meditime, çudira, e janë në shalë, e janë në koman, e janë duka gjinë. Gëzuar. Gëzuar. Mirë se të vish. Karrige, jo, këtu, peshon këmë për sëri, aqë, ullu me në karrige, ha. Ha, 1, 2, 3, go, my, jo, kam frikë. 1, 2, 3, jo, hapi krat, që e li tajnë, hapi krat, shqipe. E dhe i këmë brapë. Jo, duhet me prapë. Mi ishtë këta, nështë duhet i ke prapë. E a parë që ndohë. Kesh ka që prej, kita e falë me lave. U të merove ti në duke. Jo, në sot merove a parë, po. Jo. O, zot. Ose, urundi, kure bëra unë, ti mund t'a bësh e që të bërë.